Hold on. Take it off. Take it off. Take it off. Huh? But take it off. Is it the tank top of the moon? Merpag electrical. Merpag electrical. Yagos. This is a pack. This is a pack. Чаянг то? Për çaj jam, për çaj ke futur këtu? I nga trove, për çaj dhe mua edhe jep, pëse të pash që i fute këtu, pëse i fute këtu? Për çaj futem, për them edhe jep? I nga trove, i kisha pasat. Kushe? Pëse shumë këtu? Dili du të arestohesh, e? Për korupcion? Jo, nga trove, si kisha pasat. Edhe jerë, du arestohesh për korupcion? Po po. Mos i prek, a? Ke prekur do? Jo, s'i kam prekur.